Shkruacia është e shtatën botë. E shtata në botë për të ardhurat nga turizmi. Ne nuk duam të bëhemi të tetët në botë. Fare. Ne duam të bëhemi ata të cilët meritojmë të jemi si shqiptarë. Ata të cilët patriotizmin nuk e përkthejnë në sharje dhe në përqarje. Ata të cilët nuk mjaftohen me këngët patriotike. Ata cilët nuk mjaftohen duke tundur flamurin ku qezin stadium, apo duke tundur flamurin ku qezin fushat. Ata cilët nuk mjaftohen duke ullur e duke thënë Shqipëria s'bëhet se unë e dua shumë. Jo. Ata të cilët Zoti e ka thënë se Shqiptarët mund të bëhen, kur ka menduar të nadhuroj këtë Shqipëri, që është një pasuri e jashtëzakonshme, që të tjerë do ta kishin zili, dhe që vetëm dora e robit, jo dora e Zotit, nuk e ka lënë të kthehet në një pasuri për njerëzit. E pra, kujt ju thot që shikoni se u bën 8 vjet, u bën 8 vjet, e para njerë nuk u bën 8 vjet, sepse midis vitit kur ne erdhëm dhe vitit ku jemi, u futën mes dy monstra, u fut Tërmeti, u fut dhe armiku i padukshëm. Dhe sot, ne jemi duke i vënë poshtë të dyja monstrat. Ama, nga ana tjetër, në këto vite, ne kemi hedhur themelet forta. Kemi filluar të ndërtojmë katet. Akoma nuk e kemi qatin. Pa tjetër nuk e kemi qatin, se në qovë se do bëj Shqipëria dot. Ajo që emigrantët shikojnë, kur shkojnë në Gjermani, kur shkojnë në Angli. Në qovë se do bëja Shqipëria dot, ajo që shikojnë kur shkojnë dhe në Greqi, në kaq pak vite, në qovë se do bëj Shqipëria dot, vëndi ku, ja ku jemi këtu në Dibër, isha në Matë, në Buqiz, ku do për shkojnë, për shkojnë ujtë pishëm. Pse s'kishte ujtë pishëm, fare, për 100 vjetë. Pse ajo që nuk për 100 vjetë u bëga sa apë mbyllësyt. Ujtë pishëm për shkojnë kudo. Për shkojnë kudo sepse ne për vëmë bazat. Dhe po vëmë bazat, dhe mbi këto baza po ngrihemi dhe po ngjitemi. Jemi në momentin më kritik. Jemi në atë moment kur duhet vetëm vendosmëri, kur duhet vetëm forcë, kur duhet vetëm vazhduar. Jemi në atë moment kur kemi ngrën disa herë. A ju kujtohet sa herë dhe kombëtarja jonë e ha në fund lojës. Edhe themi mos edhe këtë herë, sepse jemi pikërisht në atë moment, në atë moment kur duhet vazhdojmë, në atë moment kur duhet ngrihemi, në atë moment kur duhet besojmë, se maja që duket më larkë sa më shumë i afrohesh, sepse këmbët kanë filluar të lodhen, është në dorën tonë, e arrim apo jo. Në 25 prill, është në dorën tuaj, është në dorën tuaj, mandati i tretë nuk është për mua, harroni e diranë. Mandati i tretë është për gjithë mirë të këtij vendi.